Asociacioni i komunave me shumicë serbe duhet të themelohet në pajtim me kushtetutën e Kosovës dhe ai është një detyrim ligjor. Mesazhi i këshilltarit i lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet gjatë vizitës në Prishtinë ishte i qartë. Në takimin e zhvilluar me një grup gazetarësh pas bisedimeve me udhëheqësit e institucioneve dhe partive politike në Kosovë, Chollet tha se Shtetet e Bashkuara presin nga Kosova të përmbushë të gjitha angazhimet e saj në bisedimet me Serbinë, përfshir themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ai u shpreh se Shtetet e Bashkuara presin që qeveria e Kosovës të hedhë në tryez disa propozime rreth krijimit të asociacionit. Dua të jemi qartë se nuk e mbështesim dhe nuk do ta mbështesim një organizim të tipit Republika Srpska. Nuk po i kërkojmë Kosovës asnjë angazhim që nuk është në pajtim me kushtetutën dhe vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2015. Parlamenti i Kosovës i ka ratifikuar marrëveshjet e Brukselit dhe gjykata kushtetuese ka thënë se është e domosdoshme të themelohet asociacioni i komunave me shumicë serbe, gjë që ne besojmë se e bëjmë këtë një detyrim ligjor për qeverinë e Kosovës. Ai cilësoi të rënda javët në prag të kryshlindjeve në veriun e Kosovës, ku grupe serbësh mbajtën të bllokuara rrugët kryesore dhe tha se boshlloku në institucionet në veri ishte shqetësues. Duhet japim fund këtij cikli të ngjecjes dhe është koha të vihemi në punë. Një nga mesazhet që sollëm këtu dhe do të transmetojmë edhe në Beograd është se duam të shpenzojmë energjinë diplomatike amerikane për të punuar për të ardhmen euroatlantike për Kosovën. Duam të shpenzojmë më pak energji në menaxhimin e krizave. Chollet tha se Kosova dhe Serbia duhet të përfshihen urgjentisht në bisedimet e lehtësuara dhe të drejtuara nga Bashkimi Evropian, që do të çojnë drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve me njohjen e ndërsjellët në qendër, ndërsa nënvizoi se ky dialog është mënyra më e mirë për Kosovën që të sigurojë të ardhmen e saj euroatlantike.